Tensionim artificial me urdhër të Beogradit e konsideroj lirë me situatën në veri të Kosovës, që si pas ti, kërkun të shmanget zbatimit të marveshjeve me Kosovën. Në gjarët e mbrëmshme janë të regu e si qartë që Serbia nuk është interesuar të respektoj marveshjet ndërkomtare dhe të ndërmjetësuara nga faktorin ndërkomtar të firmosura në Bruxelles me Kosovën, por për kundrazi i blokon ato qëllimisht dhe i keqë maksimalisht vetëm në interes të politikave destruktive dhe destabilizuse duke ofsheur pas grupeve kriminale në veri të Republikës Kosovës. A i përgëzoj qeverin e Kosovës për reagimin e saj duke thënë se të regoj pje me shtyre në afatit të zbatimit të reprocitetit. Disa herë ndërko shprej kritika për Edi Ramon për heshtje. Qeveria Shqipëris dhe kreminisi saj nuk duhet bëjnë lojnë e strucit, nga hali se imbetet qefi shefit të Balkanit të hapur, por të posionohet qartë dhe mënyrë konstruktive në krah të Kosovës dhe të drejtës së saj. Më pas e cilësoj dhe një avokat të Beogradit, nërsa komentoj deklaratën e ramës se Open Balkan dhe dy liderët, kur e vucic, që të ullen në tryes për të zgjidhur konfliktet e së shkuarës. Serbia mbili kufit, kjo tjetëri mbili gojëndi, e nuk e di se si më mbudzoj dikusht dhe të avokat në mes të tiranës. Në vime i premtoj se partje e liris do tjetë në aksion gjatë këti muaj pushimi për institucionet, duke vënd theksin tek antikorupcioni. Gjedhja vazhdo në papushim, ku do? Në për dogana, në për të time, në për rrugë, në për gjithë shka. Për të ndjekur këtë aksion, i lirmeta ka vendosur ish drejtoreshën e tatimeve, Brisi Dëshehaj, koordinatore komtare luftës kundër korupcionit në partin e liris.